gjeti e bur. O Tiku. Shumë ftohtë duke parkim, shumë ftohtë. Duket. Akoma në punë ti? Ore në punë, po. Mirë që është ftohtë tu, po ngelem tu hell sa Spider-Man, sa me ikra, me ikra. Serioza. Po kanë ngri akulli duke parkingu edhe futen makina troshkasi, po ngelem tu hiksi Cristiano Ronaldo, sa kënej, sa. Tu hi makina. Mos fare, ha. Ke bër ndonjë lek, ke bër ndonjë lek. Po ça lego vlla, po pak na kishin helli çik kripto vlla, tu i marr krip në gjellës plagës. Po kripto s'po edhe në rrugë kombëtare dhe edhe në garazh jote. Don parkim. Po çuna di pse ai rashëm, kam i hap. Ça halli. Kem limonim, duhet i 50.000 lekë. Ja, ti ku e nxore kokën, ha? Direkt sa union 50.000 lekë borxh. Dale njëherë mos ka në hallë. Po, po me që union po jua kërkoj, e, s'kam pas punë parkimu, për zotin po do jua kthej. Me rob shtëpi. Po për çaj do, na trego çik. Për çaj do. Njofti super yll lalën në Facebook. Ah, i ka Allahgert. Në Facebook e paske njëherë. Ama ty, e, futëm në erun, ka ajo faqja Anabelit, gërmoj çik këto histori erotike, i kam pak çel. Juan aty, ha? Ja, si e kapë këtë? Si e kape këtë, ba? Po dhe shit, ajo komento, unë komento. Aha. Jo këne jo anima, qoj foto, tha, tak. I qova i foto, vëdhëm kokët. Foto, foto profili, dhe. E, me me, shumë, vëdhëm kokët, e, dhe. U dashurua direkt, bese. Po jo se u dashurume, po ajo filloj të më pëlqyja dhe e lamne për të taku, po më duhet i 50.000 lekshesh. E, lali paske. Ajde, ajde. Pi kafe t'i bëj direkt mua bëj një shumë se shtu mikë trunë. Kur di sjellësh? O për kur të doje, bëj? Sa të bëj punë për 3-4 javë, maksimum. Mos e vri, mandi. 3-4 javë, 50.000 lekë. Po ta filloj vetë mbarë, bëj. Ajde, Tiku, në regull. Ropsh, ropsh. Ajde, ajde, mirë pafsh.